Burimi, për draftin, e njëta pyetje edhe për ty. E njëta pyetje, po jo njëta analizë. E njëta pyetje, jo njëta analizë, se unë do të bëj një pyetje shtesë ty. A duhet ta kishte komunikuar më herët me Kurtin Rama këtë? Po, më thuaj tani. Po them. Po them sot për mua duket analizë e anekse periferike. Është si të një dasëm të bësh analizë për Krushqit, ai që më intereson mua dhe gjithë shqiptarëve është të evitojmë divorcin midis Kosovës dhe ndërkombëtarëve. Pastaj u mos vesh me Ramën, kemi kohë. Dhe një herë mos humbasim. Je pak e çuditshëm Burimi, më fal, se ti ma lejon dhe unë do ta bëj këtë bisedë me ty. Më thua që duhet evitojmë ndarjen e raporteve, divorcin e ndërkombëtarëve me Kosovën, po je shumë i gatshëm që të ketë një divorc të PD-s me SBA-t kur është e nevojshme. Tani, o i duam ndërkombëtarët, o nuk i duam Burimi, se me Kosovën i duam, te PD-ja si duam, ma thuaj. E ka përgjigjen gati. Ma thuaj po. Sepse edhe një herë në rastin e Berishës, SBA-t e ka mbyllur portën. Nuk ka më negociat me ata. Nuk e duam thonë. Atu unë s'ta komentoj sepse ata që vendosin, vendos popullim. Okej? Okay? Ne kemi para kollaj. Kur të Kosovës, nuk është më Berishën. Ata se kanë mbyllur portën. Ata i thonë, Kurtit, respekto të gjemi mënyrë të gjemi. Kur në Berishën nuk ka më asnjë negociat. Është sikur të thotë sot bajnë. Mirë, mos mik nga drafti, mos mik nga drafti, drafti lutem. Po, gjithë vetëm shumë. Po. Dhe jam adhuroj debatin vazhdim. Dhe një herë pra dhe një herë. Te rasti mos hormë, mos masim kokë shoh për media, i ngjeli hatër Krushqve, jo po Rama. Jo, në këtë rast i ka ngjelur hatër Krushqve, në këtë rast nëse do të bëjmë krahasimin i ka ngjelur hatër Dhëndrit. Se ti po vendos me këto martohet. Jo. Preferoj, dëgjoj. Preferoj që Dhëndri të prishet me vllahun, me Ramën dhe të rregullohet me SBA-t. Po ta kemi të përzgjedhje, si sa të kundën, Dhëndri, që të jetë Kurti bashkë me Ramën në sinkron, dhe mos jenë bashkë me ndërkombëtarët. Dhe një, pra nuk është debati, është debati sigurisht, po kemi i kohë, nuk është momenti. Momenti sot është, pra një herë, drafti, a mundi të një draft i cili i pajton të gjitha palët e dalim nga ky muhabet, nga latë, nga sipër, jo nga poshtë. Sot ke një draft minimal që është i Kurtit, që propozon variantin e trajtimit të serbëve në Kosovë, siç trajtohen serbët në Kroaci. Këtë variant nuk e do Vučić, ai do variantin maksimal që kërkon trajtimin e serbëve në Kosovë, siç trajtohen serbët në Bosni. Mhm. Mm dy variante hyjnë në kontratë, të cilët dje nuk na jepnin një draft. Dhe Escobar e thot në intervistë Di Press, pres sot draftin nga ana e Kurtit. Kurti ka thënë çfarë nuk do, por nuk ka thënë çfarë do. Dhe me siguri ndërkombëtarët ruhen. Pse ruhen? Se shaj pak është me Kurti që i bëjnë artikull, sepse ndërkombëtarët po e thonë atë draftin. Vjen ke memorandumi i Budapestit për Hungari, për Ukrainën 94. Ti angazhohesh në këtë draft. Nuk angazhohesh, për këtë draft u panua, mos ketë nesër, secesion, pra ndarje, shkëputje, de facto,